Rreth 100 familje në fshatin e Viçish të bashkisë së Korçës vuajnë mungesën e kanalizimeve të ujrave të zeza. Vet banorët shprehen se kanë hapur gropa septike, e ndërkohë një pjesë e tyre ujrat e zeza i nxjerrin në rrugë. Banorët theksojnë faktin se krahas mungesës së infrastrukturës, kanalizimet e ujrave të zeza kanë alarmuar të gjithë fshatin për shkak se janë të rrezikuar çdo ditë më shumë nga një infeksion i mundshëm. Na vin fëmia, kur vin fëmia, onda ja kshu e mbajnë me dorë dhe me gojë. Gojën edhe dorë. Gjatë verës situata bëhet më problematikë. Më problem. Si ma së zotë eshte. Ja, shu shkojnë. A ka pasu premtime se do ndryshoj kjo situatë? Ama, shumë të ndryshoj. Premtime, vinë vetëm për votat? Vinë për votat. To bëjmë këte, to bëjmë këte, edhe asë gjithë bëjmë. Ka 23 vjetë që jam larguar nga Neviçishti. Dhe të gjitha që si që jam larguar, këshu po gje. Vetëm këta asfaltin këtu në ka berë, kush e berit, aere ishte tjetër. Ta shi nuk kam parë, një kanalizim. Ujin e pishëm na i presim beharit. As edhe një të mirë nuk kemi parë. Dhe të gjitha na i marin tatimet dhe nuk kemi asgje në vijë. Banorët shprehen se edhe pse janë taksa bakues të rregullt, bashkia e Korçës asnjëherë s'ka vendosur për zgjidhjen e problemeve të tyre. Po problemi jemi ankuar gjithmonë, as bëhet fjalë. S'ka thonë, s'ka tuba. Neve, ca këta shtetit të bëhet. O zvirët unë zjarë fare. Shumë të vështire. Bile edhe kazanin ja, sa ka që e sëllën. Plera, shko si eshtë, dynja ja. Paroj dinga, se këte edhe ndaj, pa pasrofare. Ujit, ose në imer bashkia. Shumë keqë. Kanalizimi duhet, të tëra duhen. Ja, unë këtu e kam shpinja. Shpjati me këtu. Ta që të kisha plerat këtu. Keni frikën e në një epidemi? Kemi shumë, bile unë bera që mos, e mezi sot i kazanaj. Banorët e shqetsuar i bëjnë apel, pushtetit lokal dhe qëndror, të ndërhyjnë sa më shpejt për të siguruar një jetesë normale për çdo familje të fshatit Neviçisht.